Me rikthimin e Sali Berishës në krye të Partisë Demokratike pas 9 vitesh, zgjedhjet e 22 majit u pasuan me mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku Komisioni i Rithemelimit votoi për emrat të anëtarëve të kryesisë së re. Me zgjedhjen e kryesisë përfundoi dhe mandati i Komisionit të Rithemelimit. Nga 47 kandidat në fletën e votimit, u zgjodhën 20 anëtar, 6 prej të cilëve do të jenë gra dhe 14 burra. Në listën fituese të publikuar nga Komisioni i Rithemelimit, vjetre se më i votuar i midis anëtarëve është Belind Këlliçi, i cili ka siguruar 192 vota. Surpriza këtij procesi është deputetja Ina Zhupa, e cila doli fituese, dhe e dyta më e votuara nga 6 anëtarët gra që u zgjodhën pas Fatbardha Kadiut. Ndër demokratët e kthyera është edhe ish-krye parlamentarja Josefina Topalli. Ajo votua si demokratja e tretë për antare të kryesisë e Partisë Demokratike me 118 vota, edhe pse ajo nuk kandidoi për vend në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike në 30 prill, si dhe pranoi se nuk do të kërkojë asnjë post në parti. Topalli siguroi mjaftueshëm vota për të qenë në grupin drejtues të Partisë Demokratike. Vendin e dytë në numrat e kryesisë e kanë siguruar edhe deputetet Luciano Boçi, Flamur Noka, Agron Shehaj, Oert Bulukbashi, Luan Baçi. Por zgjedhjet për përbërjen e kryesisë së Partisë Demokratike lan jashtë saj shumë emra të njohur ndër vitet e Selis Blu. Edhe pse ish-ministri i Mbrojtjes Arben Imami u angazhua sërish me ish-kryeministrin Sali Berisha gjatë zgjedhjeve të pjesshme lokale të 6 marsit në Shkodër, edhe pse u mirëprit nga lideri historik demokrat për të marrë pjesë në kuvendin e 30 prillit, nuk siguroi dot votat për të bërë pjesë e kryesisë së PD. Përveç Imamit, një bashkëpunëtor i afërt i Berishës, që nuk ka siguruar dot votat e mjaftueshme për anëtar të kryesisë së PD, është edhe Gens Pollo. Një tjetër befasi është dhe kryebashkiaku i Shkodrës Bars Pahia. Çudia që ndron në faktin se edhe pse ai fitoi në 6 mars në këtë bashki, duke u përkrahur në fushat nga vet Berisha, nuk u përfshi dot në kryesinë e partisë. Por jashtë kësaj liste mbetën dhe deputetet Ritan Shehu, Edmond Spahu, por edhe zëdhënësja Berishës Floriana Garo, e cila e ka shoqëruar në të gjithë rrugtimin e foltoreve, por për Sali Berishën procesi zgjedhjes së kryesisë së partisë mbetet unik. Partia Demokratike kaloi nga disfata në disfat, nga humbja në humbje, për shkak të udhëheqjes saj problematike, dështake, për shkak të pazareve të udhëheqjes saj, dhe jo për shkak të anëtarëve. Gjatë fjalës së tij, ai u ndal edhe në atë çka e konsideron si mision të Komisionit të Rithemelimit. Duhet të qëndrojmë në misionin tonë. Ky mision është shkurtimi i jetës së qeverisë Edi Rama. Ky mision përmbushet kur të hedhim poshtë me përçmim të gjitha insinuatat, sloganet e atyre të cilët diellin natën dhe ditën thrasin rroft Amerika, plaçkisin natën dhe ditën thrasin rroft Amerika. Javën e ardhshme, pas ditën e 3 qershorit, pritet të mblidhet Këshilli Kombëtar i Rithemelimit me qëllim zgjedhjen e nënkryetarit të partisë, sekretarin e përgjithshëm si dhe sekretariatet.